Dhe vetëm 5 ditë pasi është bërë ky trajnim, ka ndodhur përplasja e parë midis dy djemve, në këtë rast Martinit dhe Marios. Por kjo përplasje nuk ka përfunduar këtu, sepse kjo ka vazhduar të shtunën dielën nëpërmjet rrjeteve sociale dhe ka pasur dhe një përplasje të fundit ose të parafundit në oborrin e shkollës. Është kjo foto. Po, kjo foto. Tash pse nxorra këtë foto se është nga shkolla Fanoli, është 5 ditë përpara. Për të treguar domun që oficeri i sigurisë së kësaj shkolle, ditën kur ndodhi kjo ngjarje, kur ishte në dieni të problemit që kishte këto, nuk bëri asnjë kontroll të çantës së këtyre djemve. Nuk e kanë patur, dhe ka thënë Mario që nuk kanë patur armën, pra thikën nuk e kanë patur me vete, e kishte shihur diku aty pranë. Ai mund ta shikoj, ai mund ta kishte fshehur aty pranë dhe njëherë, por në momentin kur ka vejuar gjatë gjithë kohës. Patjetër, nuk mund të heqim neve përgjegjësi nga vetja, por tjetra. Ai që dëgjova unë në një ekran tjetër televiziv që oficeri i sigurisë në shkolla nuk pas ka të drejtë të kontrolloka çantat e fëmijëve problematik, unë nuk e di se në cilën legjislacion evropian e kanë aplikuar këtë mënyrë. Unë nuk e di. Kjo është ulërice. Pra, kjo oficer policie, sigurie, çfarë roli ka? Ka ky ka rol vetëm këshillues në këtë rast? Sepse ne sot kemi një kemi po. Ne përfshinim në bisedë edhe sociologun e njohur Gëzim Tushi, e kemi në një lidhje direkte në këto momente. Profesor, përshëndetje. Profesor, më dëgjon? Përshëndetje. Po ju dëgjoj shumë mirë, përshëndetje. Kënaqësi t'ju kem në bisedë. Po diskutojmë rreth një ngjarje teje të rëndë që ka shokuar opinionin publik. Zia nuk ka pllakosur vetëm në familjen e Martin Canit, vetëm 14 vjeç, por në çdo familje, çdo prind e ka përjetuar në mënyrën, le të themi, më traumatike të mundshme këtë humbje kaq të madhe. Ndërkohë që sapo ka dalë edhe dëshmia e autorit të dyshuar të ngjarjes, bashkëmoshatarit të ndjerit Martin Cani, i cili thotë jemi zënë sepse po më shikonte. Ku po shkojmë? Ku po gabojmë ne si prindër, profesor? Dhe çfarë duhet të bëjmë më tepër? Çfarë po ndodh me shoqërinë tonë? Pse ky degradim? Sepse kemi dëgjuar në vitet 92-93 që zieshin, madje u merrej edhe jeta kundër shtarve për shkak se shihnin njëri tjetrin. Pse po mshe? Ndërkohë, qenkër ka aktuale fjala pse më shë? Kjo ngjarje që ka ndodhur është vërtet është e rëndë, është tragjike dhe më vjen mirë që këto ditë sensibiliteti i opinionit publik, i medias, i shoqërisë, edhe i shtetit pa diskutim, i policisë ka qenë integral, ka qenë i përfshirë. Pa diskutim unë mendoj që është një ngjarje që mbase duhet të shërbejë si gurcaku për të reflektuar ndryshe për problemet që ka shoqëria jonë me kriminalitetin. Praktikisht kjo ngjarje ka ndodhur në sfondin e përgjithshëm të zgjerimit dhe të kriminalitetit në shoqërinë shqiptare. Kemi 34 vjet që krimi na është bërë si buka e përditshme, pothuaj. Nuk ka ditë që të dëgjojmë emisione televizive të mos përballemi me sjellje kriminale dhe sjellje të tilla të përhapura, të shpërhapura, të thelluara edhe në institucione të tilla të rëndësishme sikur është familja dhe shkolla që unë i konsideroj si institucione të komunikimit dhe të paqes, të formimit dhe të edukimit. Në fakt, familja ka filluar të kthehet në një institucion që ka humbur funksionet e prindërimit, ka humbur strukturën e organizimit të brendshëm dhe të ndikimit edukativ mbi fëmijët dhe adoleshentët, dhe kjo është një gjë jashtëzakonisht e rëndësishme. Është pikërisht familja që ka problemet kryesore që kanë bënë me formimin dhe edukimin. Në qoftë se familja nuk do ndryshojë, në qoftë se familja do vazhdoj me këtë indiferencë apo me këto metodat vjetra të prindërimit, se ky është i problem, dhe kemi shumë prindër që na dëgjojnë dhe thonë, po ja, unë merrem, po unë, ti mund të merresh, po ti në qoftë se nuk kupton se kush është adoleshenti i sotshëm, ti bën punë prej Sizifi, punë prej koti. Bile për kundra si ndajnjerë to ilaqet edukative të prindrëve, japin efektet të kundërta, sepse nuk kuptojnë cili është adoleshenti i sotshëm. Çfarë përfaqëson adoleshenti? Është moshë delikate, është moshë plastike, është moshë që ka përzgjuar. Pra nga fëminia që ai beson te prindit dhe mësuesit në mënyrë fanatike, pa diskutueshme, autoriteti i tyre është pa diskutueshëm, vjen një moment pikërisht në pubertet
që ai fillon të bëhet i rritur. Dhe pastaj fillon nuk do të dëgjoj prindrit, nuk e ka qenë një disiplinë familjare, po kështu shkollën, po kështu dhe mësuesët. Pra në këtë kontekst, unë them që është e nevojshme që ti kuptojmë adoleshentët. Morë të kuptojmë situatën e tyre, kontradiktat e brendshme që kanë adoleshentët. Nuk janë kukulla adoleshentët që të bëjmë analiza social-psikologjike, që sikur janë semë dhe sikur janë objekte. Janë njerëz, kanë kontradiktat e tyre të brendshme, raporte delikate midis mishit, shpirtit dhe seksit. Është një moshë kur ai fillon të nuk di të shpjegojë. Dhe kjo është kontradikta e adoleshentit. Piqet seksualisht, por nuk e ka pjekurinë e durë mendore. Ata që duhet të ndikojnë, duhet të intervenojnë për të rregulluar ekuilibrat e brendshme të adoleshentit, për ta stabilizuar atë ekzistencialisht si njeri, si qytetar, për të bërë është pikërisht janë familja, është familja është dhe shkolla. Dy këto institucione, natyrisht adoleshentët kanë probleme me këto dy institucione, sikurse e dini. Është dhe mëkati adoleshentëve për shkak të këtij tipologjie të re të këtij adoleshenti të sotshëm, që është një materie tjetër, nuk është adoleshenti i kohës time i përgjumur. Dhe adoleshent që autoriteti i prindit dhe i mësuesit në shkollë ishte i shenjtë, ishte i padiskutueshëm, i panegocueshëm. Sot kemi adoleshentin që jeton në një familje të demokratizuar, në një shkollë të demokratizuar. E demokratizuar do të thotë shturur, se ka qejf nga ata që janë konservatorë të prindërit tonë që po kjo. Jo, më jo, shturbja e familjes dhe shkollës nuk vjen nga demokratizimi i brendshëm i tyre, por vjen nga mungesa e roleve dhe përgjegjësive për të marrë me adoleshentët. Unë gjykoj së dyti Fiori, më bën shumë përshtypje. Këto ditë po merremi shumë me anën policore, me anën policeske, me anën ligjore, sa do dënohet, si do dënohet, kur do dënohet, ç'do dënohet. More, kjo nuk ka fare hiç rëndësi për shoqërinë. Sigurisht do dënohen, kushdo që bën krim do dënohet, se krimi ligji këtë ka rivendos drejtësinë për krimin që kryen. Po për mua, nëse do vazhdojmë të merrem me këtë pjesën fundore, kjo është krejtësisht pa vlera, nuk është utilitare. Për të ndryshuar rrethana, po nuk ndryshuam rrethana. Pregaburon ky krim, pregaburon kjo ndeshje adoleshentëve, të cilët zihen edhe me atë që thatë juve që pse më shikon. Ne kemi si shoqëri këtë çështje të zënjes si pse më shikon. Një nga parimet themelore të qytetërimit, Fiori, është pavëmendja civile. Ne duhet ta kultivojmë tek fëmijët tanë. Po ne kemi edhe ne të rritur, edhe në rrugë, ju e dini që ne thotë pse më shikon, pse më shikon. Në fakt e kemi që gabim, edhe këtë shikuarit nuk e kemi normal, sepse shikojmë nga njerë më shumë se shduhet, me një vëmëndje frenetike që kryon konflikt, po të shikonin përëndim, nuk e shikojnë njëri tjetër, në shikojnë vetën e tyre dhe punën e tyre që ka. Pra ndaj të them që me adoleshentët... Qëtësi, pyetja pse më shikon nuk mund bëhet shkak për t'i marrë jetën tjetrit, në asë një rast. Ishte ideja që të ndryshojmë rrethanat që na sjellin në këtë situatë. Dhe rrethanat që na sjellin në këtë situatë janë të lidhura me shoqërinë. Një shoqëri që ka filluar të ketë nivele të larta të kriminalitetit, domosdoshmë dhe adoleshentët në këtë klimë rriten. Në një shoqëri që ka filluar të kthej ideologjinë e forcës si mjet të vetëm për të arritur gjithçka, pra gjithçka në këtë shoqëri bëhet vetëm tek e ka i forti, duhet bërë me forcë. Kjo lind por jetë dhe tek fëmijët, tek adoleshentët, dhe ata kanë filluar. Kemi një shkëputje... Pasaj, bullizmi thjerë sjell konfliktet, konflikti sjell pasaj problemet tjera që kanë bëjnë me vrasjen apo dhe me vrasjen. Do doja Kalila vetëm pas disa sekonda është ju sërish, profesor, për të diskutuar pak rreth autoritetit të mësuesit, po do doja të pyesja prokurorin. Zoti Trenova, ajo që bën përshtypje në gjithë këtë situatë është mënyra se si ka vepluar adoleshenti, vetëm 14 vjeç, pra ka siguruar një thikë. Dhe thika është e atyre për masave dhe mbi gjitha plotëson të gjitha kushtet për t'i marrë jetën dikujt. Si e ka siguruar këtë thik? Sepse thuhet që edhe në TikTok ka adresa të posaçme ku çdo person, çdo adoleshent mund të blej armë të ftohta dhe mund t'i marrë jetën fare lehtë bashkëmoshatarëve. Dhe mbi të gjitha dikur ekzistonte ajo që konsiderohej si shkolla e riedukimit. Sigurisht që tash më kohët kanë ndryshuar, të drejtat e njeriut janë ato që marim për parësi, por përderisa nuk mund të hapet një shkollë riedukimit, çfarë duhet të bërë? Sepse edhe nëse do dënohet adoleshenti, si që tha edhe profesori, ka shumë rrezik që të dalë si një kontingent edhe më i rrezikshëm. Po janë shumë gjëra që duhet të bërë, pra qoftë shkolla duhet të bëjë pjesën e vetë, familja duhet të bëjë pjesën e vetë, shoqëria duhet të bëjë pjesën e saj,
bashkia po ashtu pjesën e vet me mundësi që fëmijët të kenë mjedise sportive, të kenë aktivitete të ndryshme që të shmangen aktiviteteve jo miqësore. Policia do të bëjë punën e saj. Shohim që në përshkolla në mëngjes ka në një policë që shef që kur hynë fëmijët e kur dalin, po vetëm kjo është pra, por nuk është se ka në një angazhim ose në një përfshirje të policisë të rastet e konflikteve ose në një personave që ku ka konflikte në përshkolla, ku në mjediset e shkollës unë kam pa her pasere që jashtë mjediset e shkollës që qitet edhe lënë narkotike, rinë grupe caktuar në për të fshevër, në për cepa të ndryshën. Po këshu edhe mund kontrolohen edhe rrjetet sociale të fëmijëve, ku TikToku apo Instagrami, ku personazhet caktuar reklamojnë shitjen e lëndëve narkotike apo shitjen e armëve të ftohta për shembull, ose kur duhet vetë policia duhet të fokusojë edhe ato momente ku ka dhunë nëpër rrjetet sociale, ku ka tregim të dhunë, ku evidentoj dhunë, të identifikojë personat që mund të identifikohen, sepse ato mund të jenë pjesë, mund të jenë në Tiranë, pra se të mund dalin me foto me armë, për shembull, ekspozojnë forcën, armët, ose gjërat, ose format të kësaj natyre, dhe ka format të ndryshme për t'i gjurmuar këto. Pra, duhet një polici inteligente dhe jo një polici, sepse sot në Shqipëri policia vepron... Pra, jo thjesht roje? Roje dhe gjithmonë vepron kur ndodhë krimi. Pra, nuk asnjëherë nuk vepron kur për të parandaluar veprimet kriminale ose për të gjurmuar fenomenet kriminale që mund të çojnë edhe në ndodhjen e krimeve të ndryshme. Gjithmonë është fokusuar tek aksioni. Pra ndodh krimi, me vrap të gjejmë autorin dhe e mbyllin me kaq. Po kështu policia është fokusuar te vendosja e gjobave, pra nuk është një polici që është fokusuar te profesionalizmi, pra për të gjurmuar ato fenomene të ndryshme që mund të shojnë në rritjen e kriminalitetit ose në ndodhen e krimeve. Sigurisht, në polici duhet këtë një database të ngjarjeve, episodeve të ditës, pra nëse ka një konflikt, nëse ka një sherr, në një shkollë, në një shtëpi, apo ato duhet të evidentohen, të shkruhen nga punojësi i zonës, të merret ky informacion, burime të ndryshme. Shiko, ky është një debat, shumë i madh, nuk është vetëm në Shqipëri. Në Greqi sot që po flasim, ka një debat shumë të madh për dhunën në shkolla. Pra, dhe madje po kalohet edhe në mendimin tonë që për fëmijët të cilët nga mosha 14 deri në 18 vjeç, të cilët kryejnë krime të tilla me pasojë për shëndetin, të dënohen prindrit e tyre. Dhe dënimi mund të jetë nga forma e privimit nga liria deri tek masa ndërshkuese, pastaj me gjoba në kuptimin e të mëdhaja. Neve harrojmë diçka. Duke qenë se këto ngjarje, ne themi na marrin dhe neve harrojmë një ngjarje që ka ndodhur para një vit më parë në Gramsh. Dhe pse për shembull bashkohem me profesor Tushi në këtë pikë, sepse a ishte një ngjarje pak a shumë si kjo e sotmja, ku disa fëmijë u nisën nga një fshat i Gramshit dhe qëlluan një bashkëmoshatari e tyre në qendër të Gramshit. Por po të lexosh pikturën e kësaj ngjarje, ata kishin udhëtuar nga i fshati i tyre deri në qytet me makinën e një mësuesi, i cili nuk ishte kujdesur që ti pyeste këto djem ku po shkojnë, çfarë po bëjnë, por u kishte marrë dhe 2000 lekëshin e rrugës. Pra, le të themi domosdoshmë që gjitha barrierat në këtë vend ka rënë totalisht. Dhe ky nuk është thjesht problem i dy fëmijëve. Ai fëmia atje për shkak të adoleshencës mund të shohë tek viktima ka parë rivalitet në këtë rast, një djalë i cili ishte në realizimin e vet, sepse ishte futbollist gjithmonë. Pra, në këtë lloj konteksti ai mund të ketë parë një rivalitet të fortë. Sepse e di që duke qenë në terren burimet i ke tepër të besueshme dhe e di se çfarë ndodh konkretisht. Në këtë rast kemi dy familje. Dhe më fal, dhe diçka fjalë se duhet ta them. Un prirem të mos i besoj deklaratës që ka dhënë Mario
në polici dhe sepse unë mendoj dhe kam dyshimin, domthonjë që është një deklaratë e përpunuar për të thënë domthonjë që thikën unë e kisha jashtë shkollës. Pse nisën? Pse nisën nga jo vetëm arsimor, por edhe policia në këtë rast. Pse nisën me këtë? Sepse që në komunikatën e parë të policisë kujdesej domthonjë që ngjarja të zhvendosej 200-300 metra larg shkollës. Pra, një polici e cila që në momentin e parë kujdeset për detaje të tilla, unë jam i prirur të mos e besoj atë deklaratë të Marios për thikën. Ndërkohë që janë dy familje në konflikt, me aq informacione sa ke. Shikoj, edhe këtu ka gjë. Mfal, do ta them, që mos dal. Ka një problem këtu, domethënë që është mos ndjekja atyre që quhet etapat e urbanizimit. Mm-hmm. Pra, familjet të cilat kanë ardhur nga një zonë caktuar e Shqipërisë, nuk ka rëndësi jugu veriu, nuk ka rëndësi. Kanë ardhur në një qytet dhe patjetër, sepse Tirana është më shumë. Dhe nuk ende kanë probleme me ato që quhen normat e qytetarisë. Kupto? Pra nuk i kanë ndjekur këto etapa, pavarësisht se kanë kaluar 35 vite. Dhe ne do, për fat keq, do duhet na përsëriten sërish tilla ngjarje. Ka patur përpjekje nga ana e familjes së Marios? Familja e Marios do të kishte bërë një mea culpa në këtë rast, e kupto? Por nuk ka kërkuar qoftë një ndjes fare të zakonshme. Por sepse ne e pam një ditë më pas se si ai djalë doli dhe demonstroi forcën e tij në një foto në rrjet social, në një foto në Snapchat, gjë këtu, Fiori. Ishte edhe një video Unë kam lexuar një print, mua më ka vënë në dispozicion një chat komunikimi të këtyre në Snapchat. Vajzat e djem të moshës së Marios dhe të viktimës dhe chati është i tmerrshëm. Është një gjuhë perverse, që nuk ka zot të kuptoj se çfarë ai ka në kontroll këta prindër, këta fëmijë. Se si mundet që këta nxënës atje të komunikojnë me njëri tjetrin në atë lloj gjuhë. Shkolla i ka në kontroll, prindërit i kanë në kontroll këta fëmijë, ku ushqen këta fëmijë, me çfarë ushqen këta fëmijë. Në mos me libra, të paktën ka dikush në familje atje që kujdeset për ta, e din, këta prindër e din çka kanë në telefonin e fëmijëve tyre para se të kemi ngjarje të tilla. Kam shumë gjë jo, sepse thash di herë kur kam lexuar atë natë se 30 minuta pas ndodhi krimi i vrasjes së, kuptoj, dhe kur kolega ime më vuri në dispozicion se çfarë shkruanin atje, çfarë gjuhë kishin ta, ishte aty kupton pse ndodhin ato. Po. Në TikTok ka marrë masa policia e shtetit sepse ishte një video. Ky është një diskutim, shikoj. Ky është një diskutim dy adoleshent që i jepnin kurajo njëri tjetrit, bëri mirë që. Ky është një diskutim shumë i madh. Po. Kush shan Marion që ka vrarë Martinin e ndjer 14 vjeçar, do ta bëjmë shembull. Patjetër, pra, ky është ai skandaloz. Ky është ai rivaliteti. Ka marr masa policia e shtetit, i ka identifikuar këta adoleshent? Patjetër, ky është një proces, shikoj, ky është një proces në hetim e sipër. Patjetër, gjithë cili tani që se ndoshta ai vërtet mund ta mendoj veten si të papërgjeshëm. Unë thash di herë që po marr rastin e Greqisë. Që atje tashmë për dhe jo vetëm në Greqi, por edhe në Itali, po mendohet të kthehet nota e sjelljes. Do thotë që për çdo nxënës i cili është problematik në shkollë, do futet nota e sjelljes dhe mund të mbasi viti shkollor. Do po mendohet seriozisht nga qeveria Meloni për të profesor. Do doja që minutat e fundit të kësaj bisede t'i ndaja me ju, do fillimisht për autoritetin e mësuesit. Sot asnjë mësues nuk guxon, le të themi, qoftë edhe t'i ngre zërin një nxënësi, sepse menjëherë përballet, le të themi, me akuza, përballet me linçime publike, sigurisht që nuk pretendohet të ndosë dikur kur mësuesit guxonin dhe i godisnin nxënësit, por çfarë duhet të bëjë një mësues sepse ndodhet në pozicionin më të vështirë të mundshëm në ditët e sotme? Unë them që ky diagnostikimi duhet të jetë sinkretik, edhe për familjen dhe për shkollën, dhe për prindit dhe për mësuesit. Janë dy halka të rëndësishme që kanë mundësi të ndikojnë në reformimin e strukturës adoleshentit, në formimin e tyre qytetarë. Shikoni, thuhet zakonisht që prindrit
kur fëmia bëhet adoleshent, prindi duhet bëhet prind për së dyti. Pra doktorët duhet kuptojnë që ka të bëjë tani më jo me fëmijë, por ka të bëjë me adoleshent. Dhe nëse nuk e kupton këtë, do ketë konflikte. Do ketë konflikte, do ketë probleme antiedukative. Për sa i përket shkollës, edhe mësuesi që merret me adoleshent, duhet bëhet mësues për së dyti, për herë të dytë mësues, sepse ka të bëjë me një lëndë tjetër njerëzore, me ka të bëjë me adoleshent, të cilët kanë shpirtin e aventurizmit, të rebelizmit, të kundërshtimit të autoritetit, të mungesës disiplinës, të lirisë, të kënaqësisë, është mosha e tillë. Atëherë na duhet një mësues me një autoritet. Shkolla nuk mund të jetë autoritariste. Unë nuk mendoj që autoritarizmi e shpëton. Por nuk them që shkolla duhet jetë pa autoritet, dhe të pos këtë autoritet ne duhet mësuesi si figurë qendrore e saj. Komunikimi pedagogjik, struktura pedagogjike, kurrikula, marrëdhëniet mësues-nxënës duhet ndërtohen në një terren të ri. Pra kemi të bëjmë me të rinj të tillë. Unë them gjithmonë, ne nuk mund të ndryshojmë adoleshentët. Ata që duhet të ndryshojnë jemi ne, janë prindrit të familjes dhe mësuesit të shkollës. Duhet të ndryshojmë ne, e kemi gabim. Në këtë pikpamje, diagnostikimi që i bëjmë problemeve dhe që u bën dhe në studion tuaj, unë mendoj që janë dy halka të rëndësishme, dy vlerësuar fjori. Unë jam partizan i tezës të merremi më shumë me ato gjëra që kanë të bëjnë me edukimin, informimin dhe parandalimin. Pra është fjala për institucionet të tilla fundamentale. Qikoj herë pasere në themi shoqëria. Koncepti shoqëri është abstrakt, është kopt, është koncept ideologjik. Shoqëria përbet nga institucione, përbet nga familja, nga shkolla, nga media, nga policia. Kjo është shoqëria. Dhe ajo ka ndikimin e saj, pra duhet të rregullohen këto institucione që të rregullojnë situatën. Dhe e dyta, institucionet e ndështimit se kanë vënë në re që ka një prirje në të gjitha televizionet, jemi marrë me çështjet e policisë. Policia kështu duhet bëjë kapi thikën e gjeti aty e futi këtu e kështu 30 metra, 40 metra. Këto janë problemet e hetimit. Mirë bëjmë që i diskutojmë dhe ne, po mua më duket që duhet diskutojmë atë që është kuintesenca e problemit. Çfarë do bëjmë për të frenuar kriminalitetin minor, kriminalitetin e adoleshentëve dhe bile nën adoleshent. Çfarë do të bëjmë për të shmangur atyre disa rreziqe ekzistenciale? Drogën, alkoolin, duanin, fillimin e aktivitetit seksual është parakoshme. Uljen e moshës fillimit të aktivitetit seksual, sepse pjesa më e madhe e konflikteve, të jeni të sigurt, bëhet për çështje rivalitete erotike. Pra pse më pe të dashurën, pse takove në autobus, pse kujtun, të gjitha këto. Pra këta janë adoleshentët. Me këtë lëndë do merremi ne. Është një lëndë e vështirë të ngjitet për trupi edhe nuk ditë japësh përgjigje. Prandaj them që është e nevojshme që kjo ngjarje të shërbejë si një pikë kthese për ta ndryshuar optikën me cilën ne shikojmë krimin, me cilën shikojmë adoleshentët. Do të shikojmë ndryshe, po nuk ndryshuam shikimin dhe rrethanat nuk ndryshon kriminaliteti adoleshentëve. Do vazhdojë të rrjedhë në mënyrë lineare dhe me siguri Zot na ruaj, do kemi ngjarje të tjera të tilla të rëndësishme. Ndërkaq, na duhet një strategji, po jo strategji në letër. Kjo ngjarje, unë them që ata që janë politikanët, dhe unë them të gjithë ata që janë me funksione shoqërore, që janë në bordin e shoqërisë, duhet mendojnë çfarë do bëjmë për të ndryshuar këto politika, për të bashkuar dhe sintetizuar këto aktor dhe faktor. Are po është kthyer shtëpia në motel, pse moteli është shtëpia, vetëm ham, pim dhe riprodhohemi, edhe i kemi humbur funksionet edukative dhe komunikative, i besojmë vetëm teknoprofecisë, domethënë vetëm teknologjisë që përdorin fëmijët dhe veten e ndjejnë të dorjasht. Kjo mungesë e përgjegjësisë prindërore, viktima, adoleshentët, qoftë viktima, qoftë fajtori, janë viktima pikrisht rrethanave të dobësuara, të asnjë fakti që këto tegelat e shoqërisë shqiptare kanë filluar të shqepen dhe institucionet kryesore funksionojnë me anomali. Faleminderit profesor.